Aktoren e teatrit të Gjakovës, Muradije Muriqi, e nxorën nga shtëpia. Ishin përfaqësuesit e agjensionit kosovar për krahasim dhe verifikim të pronës, ata që sot në mëngjes i erdhën në shtëpi dhe janë nxorën orën ditë në korridor, ja mbyllën derën. E aktorja mbeti jashtë. Në kuvend kom shku, kom bisedu, ju kom thonë qështu qështu në ka armë, ka thonë jo, nuk ka shansë, kjo është po në komunale. Nuk shitet as nuk mund me gjithë kur kush prej atyt. Kom shku në habitat e kom bo një kërkes në përmes advokatit, që këqyrë një, ja kom që dokumentacionin, që kom vendimin, që kom që paguj tatimin, që kom paguj rrymin, krejt gjitha e në mentema dhe i paguj gjitha obligimet që duhet mi pagu qytetarin dhe i komunës. Thashe, ato e kom bo, mirë po ata mu nuk më kanë këthyt përgjegje dheri sot. Sot erdhen edhe me policie, me ata që i kishë marrë me vetja, dhe detyrimisht unë smuta mu, mu kapë, mu balafaqu me ta, ose me bone që s'më ka jesë, se s'kom qysh. Ajo tregoi se i ka të gjitha dokumentet e lëshuara nga komuna Gjakovës se mund ta shfrytëzoj këtë banesë për aq kohë sa asaj nevojitet, si banesë pronë e komunës dhe rast social. Dokumentacionin kom gjitha, bile sot e mora edhe njerë për me vërtetu vetë vetën, që është komunale, shkova edhe njerë sot e mora të pronsis, që kjo ndërtes komplet është të kuvendit, në më thonë nuk është pronë, edhe për banesën të eme, ku jetoj. Kretje mi në qëtë gjeni, që të në qëtë banesë. Në moment kër ishta ideali të prezent, unë e thira për qatë besnik shalin i cili është për, edhe i tregova që i kom mrena dhe përdojnë me në qitë për këtujit, a i shumë mirë jo tha që është pronë komunale, nuk mundet mu blej, nuk mundet mu shqit, mirë pa i mi qiti dokumentacionin që ka blej dhe unë nuk pata që me për tjetër, u dytërova me dalë dhe kjo është. A u lejmërove në komune dhe atë këtë e dikush prej komunës përgjegje? Besniku në thira, a i më tha që shtu në prezencat i djallit dhe a i djallin dhe gjoj, më than që peqojnë dikon prej komune, për nuk erë kërkush, unë e kom me që të në koridor. Nga ana tjetër, kolegu i saj, Fuat Shasivari, që për shumë vite kanë punuar bashkë, tha se ky është një rast për keqardhje, sepse sipas tij asaj i takon të ri këtu. Kjo është një banesë sociale dhe të largohet në mënyrë arbitrare në këtë formën e ekzekutimit të një vendimi i cili nuk e ka bazën e vetë ligjore, mendoj se është një gabim shumë i madh. Për arsye se si aktore e një institucioni me karakter të posaçme që largohet në këtë mënyrë, një aktor me përvojë pothuajse 40 vjeçare largohet dhe del fizikisht i largohet në tesha nga vend nga banesa e saj, kujtoi që është diçka shumë e tosh. Dia mes lotësh tha se tash nuk e din se ku do të shkoj. Nuk kam ku më shku. Nuk kam ku më shku. Krejt këto dokumente vërtetojnë se Muradije Muriqi mund ta shfrytëzoj këtë banesë për të banuar dhe po sipas dokumentave që ajo posedon, banesa muaj më parë është vërtetuar se është pronë komunale dhe aktores i është dhënë drejta për të banuar.